Na deri tash folëm për pjesën e planeve vetëm në politikë, po po mungon pjesa e personales. A po gjen kohë me u përkushtu në jetën private? Më herët më thatë jashtë kamerës që shkova me vizitu vajzën. Po. Qysh janë ndoshta reagimet e tyre kur mungon në datat e rëndësishme? Po. A të mirëkuptojnë? Flutra, bashkëshortja më ka thonë, mo nuk du me votu për ty, tha se prej se u bone kryetar, hupe. Mirëpo, ja kom mbush mendën ka votu për mu prapë. e, është e vërtet që merr kohë shumë, edhe kanjëherë ndodhë që mos me qenë prezent në momente të rëndësishme kur për shembull ose Elena ose Adonisi ose bashkëshortja e ka ditëlindjen ose nana e cila e ka 96 vjet. Mirëpo, marrja me politikë ka një kosto, ka një çmim, edhe gjithsesi kanjëherë mungesa vrehet, mirëpo megjithatë, kur e ki parasysh faktin se puna është një punë e cila po kontribon për ngritjen e kvalitetit të jetës në nivel të Prizrenit, simas shumicës njerëzve, atëherë satisfakcioni është shumë i madh sepse një person i cili me punën e vet arrin me përmirësu kvalitetin e jetës me një qytet si Prizreni, unë e mendoj që është problemi më i madh që mund me marrë. Edhe shumë shpesh rrugës me qytetarë, unë shkoj në punë me biçikletë, jo kur bjen shi, kur është koha mirë. Edhe shumë shpesh nalna me qytetarë rrugës, bojnë pyetje, ju kthej përgjigje, Kanjëherë ju përgjen, ju pëlqen përgjigja, kanjëherë s'ju pëlqen, mirëpo komunikimi është shumë spontan. Jemi mësu na me ju pa më të paprekshëm. Kështu që sa ka rëndësi kjo që m'ja zgjat dorën një qytetarit edhe m'ja dëgju një hall deri në fund edhe mos me i premtu pa qenë i sigur që realizon. Po unë mendoj që kjo koha e politikanëve apo kryetarëve të komunave të paprekshëm ka kalu, sepse kryetari i komunës është një në mesin e të barabartëve, Edhe ashtu duhet me ni veten, edhe ashtu duhet m'u sjell edhe me komuniku me njerëz pa protokoll, pa komplekse, pa paragjykime. Përgjigjet kur t'ju jap, kur janë pozitive ju pëlqejnë. Kur s'janë pozitive, nuk ju pëlqejnë, mirëpo i pranojnë. Sepse kur t'ja shpjegon dikuj me argumente që një punë nuk ka mundësi m'u kry për këtë arsye, e pranojnë, nuk bëjnë problem. Mirëpo normal që Kur ka mundësi me kry punë dikuj, ndjenja është ma e mirë, po është shumë e rëndësishme se është edhe një satisfakcion edhe për mu kur dikuj ka mundësi me ja plotësu një motiv, me ja kry një punë, me ja lehtësu një situatë apo një rast. Cili ka qenë një koment që akoma e mban mend dhe thu shumë mirë që jam në këtë pozitë që ka mundësi me e plotësu. Një koment që po të bjen mend. Po ka pas raste që për shembull vitin e kaluar kemi pas një situatë kështu pak ma jo të këndshme kanë eksplodu disa petarde. Edhe ato kanë shkaktu dame këtu në një lagje që nuk është shumë afër, shumë larg komunës. Edhe ne kemi dalë aty në vendngjarje se kemi pa çka ka ndodhë. Edhe pastaj aq sa kemi pas mundësi, kemi kontribu me jau kompenzu damet atyne personave. Për pjesën tjetër kemi bërë një raport dhe kemi dërgu nëpër ministri. Edhe kur e sheh që njerëzit kanë pësu dam, edhe e sheh që po ki mundësi me ju nimu, është një ndjenjë e mirë. Në anën tjetër, nëpër fshatna për shembull ku shkojmë, fshatarëve të cilët kanë pas problem me lëviz, ja ndërton një rrugë, edhe ja plotëson një motiv, ndoshta me dekada që s'kanë mujtë me plotësu, edhe ata të falemderohen e nin veten mirë, është një satisfakcion, është një farë kënaqësie të punës edhe të marrjes me profesion, po ka kanjëherë edhe momente të kundërta, kur të akuzojnë pa lidhje dhe pa arsye, e ti duhesh m'u përmbajt, Për shkak se kryetari i komunës duhet me qenë gjithmonë në nivel të pritjeve edhe nuk ish dasht me reagu në mënyrë të pakontrollume, mirëpo ai kontrollim i reagimeve të harxhon energji, amo gjithsesi duhet me pas kontrollin e reagimeve. Për fund një mesazh për gjeneratat e reja, çka është politika dhe ata të cilët studiojnë për këtë drejtim, po kanë dëshirë të bëhen shumë shpejt, edhe mendojnë që është një rrugë e lehtë me u bo. Po, politika... Një jap tri gjëra të forta që duhet t'i ketë një, mos themi direkt lider, po të paktën një politikan modest. Ma s'pari me theksu që politikën e kanë demonizu pak, këtu në Kosovë. Marrja me politikë është sakrificë. Edhe veç ata që mirren vetë me politikë e di çka hjekin, nëpër çfarë sfida kalojnë, nëpër çfarë faza kalojnë. Gjeneratat e reja që dojnë me u marrë me politikë, unë i inkurajoj, sepse në qoftë se ata që vlejnë, dhe ata që janë të mirë, nuk mirren me politikë, kanë me kriju teren edhe hapësinë që m'u marrë me politikë ata që ndoshta nuk e meritojnë. Prandaj sa ma shumë djem dhe vajza të reja që kanë potencial, që kanë kvalitet, mirren me politikë, gjasat janë ma të mëdha që na kemi me pas një nivel ma të mirë të politikëbërjes. Çka duhet me pas? Duhet me pas ma s'pari një vizion të kjartë, ka po don me lëviz, duhet me pas energji edhe guxim edhe mos m'u frigu nga dështimet. Në qoftë se friguhesh, mos po gaboj, mos po dështoj, mos nashta nuk po kam sukses, atëherë ma mirë është mos me i hi asaj pune. Që duhet vetëbesim, guxim, siguri edhe vizion i kjartë ka po don me lëviz, edhe nuk ka kompromis me vlerat. Këto janë gjona shumë të rëndësishme. Kur janë n'pyetje vlerat, orientimi i Kosovës, Euroatlantik, nuk ka kompromis. E kjo duhet, duhet t'jetë e kjartë për secilin. Kryetar, shumë shumë faleminderit për kohën edhe vullnetin në mes të angazhimeve dhe pse është fundjavë, keni angazhime, të falenderojmë shumë edhe të presim edhe në projektet e radhës tashmë që veç i paskeni. Faleminderit edhe juve, edhe ju presim prapë në Prizren, ndoshta naj ditë tjetër kur është koha ma mirë me dalë edhe në Shëndërvan pak. Patjetër, dhe me pa çka kemi punu, çka kemi shumë, shumë e madhe, sinqerisht. Shikues të N'Zoom, shkojmë me një shpis kryesore, do të rikthehemi për intervistën tjetër për natën e sontme.